Dhe e fundit. Kemi nevoj për këtë ndryshim. Shqipëria e do këtë ndryshim. Fisniku, dhe unë i njohë personalisht, dhe i ka qenë kryetar forumi, e fitoi zemrën e Kavajës. Është turp të vazhdo të thot kush nga Partia Demokratike, nga Sali Berisha i pari, deri i fundit, që u shit vota, se u intimiduan qytetarët. Shkodranët nuk janë intimiduar nga komunizmi. Kanë pranuar tortur, përsekutim, pushkatim. As Tropoja, që humë. Nuk ka qenë kampion Tropoja për antikomunizmin. Ne një kështjell kemi pas, Shkodrën, për nga 45-a deri më sot, 80 vjet vetëm Shkodrën kemi pasur. Sot ai kryetar partie që i humbi kështjellën e Shkodrës, na uli flamurin nga Shkodra, ai duhet të ketë turp të dalit më të thot për politikë dhe mos fyej Shkodran, as Tropojan, as Kavajs, as Kënd, se këta e shitën. Dhe nëse e shitën, ka vlitur më pak se shitja. Kush do qoftë? Dhe nëse ka kurajë të thotë vërtetën, kushdo nga kandidatët që kupton dhe ka realizëm, do thotë këtë të vërtetë. Ti dvemi shqiptarve me ofertë të re. Siç ishte Fisniku. Pse fitoi Fisniku? Tri më duket mi forca e tjetrit. Jam rebel, tha, po, jam rebel, tha. Jo, më rebel. Dhe që nga Kavaja më rebele se Shkodra, po i marra ka histori, se kanë ndjetur turkut më shumë se gjithkusht tjetër dhe komunizmi është sfiduar në Kavaj dhe në Përmet në 45-ën, në 30-or. Vetëm dy qendra kanë mundur komunizmin 45-ën. Dhe ai vazhdon akoma me atë inerci. Dhe ky Përmet e kishin përballë DSI-n, e fituam me 69% të votave nga Niko Shupuli në 2015-ën. Dhe sot dalim me 25% kur kemi lësinë me vete? E kupton çdo tot kur kandidati prodhon diçka të re, një politikë të re? Dhe i përmet sot që është bërë aq i bukur, është merit e Niko Shupulit që ditit i marrë Edi Ramës çdo lloj projekti të nevojshëm. Pa u shitur, pa u quajtur kompromit i komprometuar. Projekti politik do zemër, do vërtetësi e kuptova. Dhe gatishmëri.